Hapin e parë, do me thonë, në qeverisje, me qenë prioritet, sporti mu shpall, Ku me fillimisht ndërtu? prioritet kombëtar, Bërnicë po, anë tash, Bërticë? tash. Sporti Kush duhet do mu që shpall, do me jo, ndryshu lutem, lokacionin beke, shkon beke, burg. mos më ndërhyni. Jo shkon burg kush do me ndryshu. Sporti mu shpall prioritet kombëtar, edhe infrastruktura sportive, Që edhe me komuna nis, Vranosit ja ku japi me 25 nis hektar. prej ndërtimit të stadiumit. Një stadium me 30.000 ulse, Ku mu që e ndërtu, kemi na nevojë. Sami, ku mu ndërtu? Në Bërnicë, prof. Stadiumi kombëtar do të me qenë në Prishtinë. kjo ka Është qenë. qëndrimi Po, i s'mund LDK-s. të Këtë të ndryshu, kërditë ose këtë shkon jetë burg. Bërnicë. Pas një kriter. Ose shkon burg. Kjo ka qenë Se është shpenzuar mbi 2 milionë 600 mijë euro. Kjo ka qenë Janë shpenzuar 2 milionë 600 mijë euro. Kjo për ka projekt. qenë vendim politik i juji, kur e keni përcaktuar lokacionin në Koreticë. A një ma mirë me bo vendim me bo stadion, a mos me bo heq? Po unë besoj që Po do të kritere Bekim me u bo stadion në Koreticë. Nëse merr për bazë kriteret, Pse ka Po, shumë rëndësi? Shumë vendim Po më me bo mirë. stadion, A, me mo, ndërtu në politik, Prishtinë. edhe strategjik. Pse ka rëndësi? Edhe strategjik. Sepse Folëm pak më Prishtinë, rrallë. po, jepi, strategjik. Ja, pja Nulit se Nëse jemi ka ka që rëndësi. që Arben, Jo, jo, Arben, Nëse muj, Arben, se po, folët ma shumë. Ndaj, veç një po e sqarim kryt po ja bre. jepet vogël. S'keni me bo as ju as këta stadiumin. Jo, kena në me bo. Pedina atë punë. Kena me bo. Po Kena me bo, sëreni se kena bo dhe kem me projektin. bo stadiumin. Vetëm, o Arben, të debati a në Bërnic, a në Koretic, prej Grandit, kur të nisësh, me shku në Koretic, ko ka me bo stadion, është 14 km gjys, me shku në Bërnic,